Herë të kuqe e herë të verdh. Por ngjyrën e njëjtë nuk po e arrin dot, edhe pse duart po i lëviz goxha shpejt. Që të dalë fitues në garën ndërkombëtare të Rubikut, Lir Ukaj këtë duhet ta bëjë në kohën më të shpejtë mundshme, nga se gjithçka po regjistrohet. Po shkoj shumë e mirë dhe që e zhvillon shumë inteligjencën, edhe kjo shumë njerëz e kanë pasion këto në përbot dhe është komuniteti i madh. Kjo garë që përmbahet për herë të dytë në Kosovë, si vjet ka disa risi. Është shumë interesant, kemi garus nga Maqedonia, Shqipëria, Malizi, kemi nga Greqia, Rumania, Bulgaria, edhe kemi edhe nga Amerika, kemi dy. Për delegatin që erdhi nga Rumania për të vëzhguar lojën, gjithçka po shkon siç duhet. Pjesëmarrësit janë shumë të lumtur, ata janë nga shumë shtete të botës dhe kjo është një mundësi e mirë që ata të socializohen dhe të garojnë së bashku. E për një mosafir që erdhi nga Maqedonia vetëm për të garuar, ka një pjesë që i duket më e vështirë. Ka marrë pjesë në të gjitha garat e zhvilluara në botë, përveç atyre me sy të mbyllur, të quajtura Çorrazi. Prej kësaj gare u zgjodhën tre fitues, të cilët më pas do të garojnë në vendet tjera të botës.